Takimi me ekspertët e Komisionit Venecias ishte shumë i frytshëm. Shqipëria është një krizë të thellë kushtetuese dhe politike. Ilustrimi më i mirë i kësaj krize në javët e fundit janë lëvizjet e çoroditura të një pushteti i cili nuk pret as për opinionin e Venecias, por ka çuar për miratim në një kuvend ilegjitim masa të tjera që forcojnë kapjen e shtetit, kapjen e drejtësisë, kapjen e gjykatës kushtetuese. E gjitha kjo ka çuar vendin në kolaps total. Të drejtat e qytetarëve janë të kërcënuara, prona e qytetarëve është e kërcënuar, jeta e qytetarëve është e kërcënuar, siguria e qytetarëve është e kërcënuar, sepse shteti shqiptar, Republika e Shqipërisë, sot nuk është e shqiptarëve, por është e një grushti pushtetarësh, të lidhur me një grusht kriminalësh dhe oligarkësh, që së bashku kanë kapur zgjedhjet, parlamentin, bashkitë, gjykatën kushtetuese, gjykatat e vendit, pronat e shqiptarëve, gjithçka në këtë vend kontrollohet nga një grusht njerëzish. Kjo nuk është demokraci. Ky nuk është shteti ligjor. Ndaj me Komisionin e Venecias, diskutuam jo vetëm problematikën që është rënduar nga muaj në muaj, nga viti në vit, që nga fillimi i kapjes së drejtësisë dhe i shkatrimit të reformës në drejtësi, nga një qeveri që donë të mbrojë dhe fshek krimet dhe korrupsionin e vetë, por dhe rrugën e daljes. Rruga e daljes është e qartë. Të kthehet legitimiteti institucioneve. Të kemi një parlament që është produkt i votës qytetarëve, që ka të lidhur fatin me qytetarët. Një parlament dhe një qeveri që ka fatin të lidhur me qytetarët, do t'i shërbejë qytetarëve. Një parlament, një qeveri, një kryeminist që ka dalë, siç kemi dëgjuar nga dosjet 184 dhe dosjet 339, nga bashkëpunimi me bandat e krimit të organizuar, është pengi tyre, do t'i shërbejë atyre, do t'i shërbejë oligarkisë. Kjo është zgjedhja sot para shqiptarëve. Do të vazhdojmë me Shqipërinë e 12 pushtetarëve, kriminalëve dhe oligarkëve, apo do të kthejmë Shqipërinë e gjithë shqiptarëve përmes zgjedhjeve të lira të ndershme dhe përmes sundimit ligjit dhe barazisë para ligjit gjithë qytetarëve. Dhe jo shfaqjeve propagandistike, të cilat nuk i hedhin dot më hi syve as shqiptarëve dhe as miqve tanë ndërkombëtar. Zoti Bashi, keni kërkuar si zgjidhje qeveri teknike dhe zgjidhje parakoshme, por kjo është shkuar dhe Partia Socialiste ka deklaruar se zgjidhja është si zgjidhje. Zgjidhja që ne kërkojmë nuk e kërkojmë për veten tonë. Ne sakrifikuam gjithçka për t'i hapur rrugën një zgjidhje politike për shqiptarët, jo për veten tonë. Nëse pala tjetër do të vazhdojë të përdorë në mënyrë të paligjshme, pushtetin e paligjshëm, paratë e pista të krimit organizuar, dhe të vendos interesat e pushtetit vetë, dhe të atyre me cilët ka ardhur në pushtet, kriminalëve dhe oligarkëve, kundër interesave të shqiptarëve, atëherë opozita, bashkë me qytetarët, do të marrin vendimet që i takojnë një shoqërie europiane për të përballur me një grusht njerëzish që ka marrë peng vendin.